E nëse ti, e dashur, do të bëhesh e era, unë me siguri do të vrapoja që të ndjeja më mirë, tek buzët, në gjoks dhe branda në mushkëri. Nëse bëhesh shi, nuk do të hapja kur çadrën. Nëse bëhesh lumi, në të do të zhytesha dhe në mes të janarit, për të thënë dimrit se me ty nuk kam më ftohtë. Nëse bëhesh një fush, do të vdes si bujk, duke të mbjell me pëshpërima. E nëse bëhesh letër e bardhë, dhe të shkruash me pëllëmbët e duarve, nga të dy anët, pa pika, pa presje. Në u bëfsh një kokër pjeshke e pjekur, me pushin e saj do të përqafohem dhe bërthamën e saj të kuqe, do të bëj medalion. Në u bëfsh vere kuqe, do të pi glënjkë pas glënjke, duke të kujtuar të puthurat. E në u bëfsh shtëpia ime, nuk kam nevoj për dritën dhe u gjakun, sendes. Dhe po u bëre një shtrat, do shtrihem në të. Aty do të vdes.